Zë vendës kryeministrja Senida Mesit dhe ministrja mbrojtjes Olta Gjaçka ishin para ditën e kësaj të diele në Dajç për të parë situatën e përmbytjeve. Ndalesën e parë bën në njësinë administrative, ku kreu i saj, Gjovalin Darajati, i bëri të ditur se angazhimi ka qenë maksimal nga ana pushtetit vendor dhe sipas tij në 5 vite qeveria nuk ka investuar në Dajç. Në 2011 është bën një investim i rreth 14 km argjinatur, çka do të thotë që post mos kishna pas atë investim, njësia do që do kishte pas 2200 shtëpi banimit në ujë, do kishte pas një gjendje shumë të rënduar me sosakat. Për 5 vjet nuk është investuar nga qeveria qendrore asnjë një projekt, jo se nuk kena pas projekte të mirë fillta. Si që thale vet, janë kënë të mirë studiume nga banka botërore e me rallë. Kjo vizitu pasua me replika me spalve, kur zëvendës kryeministra Senida Mesi kërkoj transparencë në shpërndarjen e ndihmave, teksa Zoti Darajati tha se shpërndarja tyre është bërë si pas listave që kanë paraqitur kryetarët e fshatrave. Bani transparente se njerëzit i ketë nga nevojat. E keni administrator? Do të them diçka, sot do vazhdojnë me paku ushqimore, 150 familje, jenë trajtu 35 familje nga kryqi i kuq, jenë trajtu para 2 javëve që jenë kenë situata, nuk jenë kenë këtë situatë, jenë kenë situatë pak më të vogël. Lutem, flasdon. Sot do shpërdoa 150 paku ushqimore për fshatin Shirç, 205 paku për fshatin Mushan, 58 paku për fshatin Belek, thashë edhe 480 paku që janë sot do hapen gjithë. Unë ju siguroj ju që transparencë maksimale dhe i keni gjithë ata fishuar në webin e Bashkisë Shkodër. Për çdo ditë kjo nuk është për ne, transparencë. Të lutem. Transparenca nuk është për ne. Nuk është mirë të është transparenca për banorët. Absolutisht. Banorët të din me gjasi atë që thua ti dhe atë që i bën ti. Ti jesh edhe ti i qetë dhe banorët. Unë jam shumë i qetë, por vetë diçka i ketë webi Bashkisë Shkodër çdo ditë për çdo lloj shërbimi që ne kryejmë. Nuk ka nevojë hyjë te webi. Mirë, unë jam të thënë. Prefektura, banorët nuk kanë akses me hyjë në web. Kjo bëhet transparencë jo për webin e Bashkisë. Edhe me kryepjes së fshatnave, ne u për banorët po flasim. Ndërkohë në fjalën e saj, zëvendës kryeministra Senida Mesi u shpreh se askush nuk mund ta pengojë qeverinë, që pas përmirësimit të situatës të vlerësoj dëmet për t'i dhënë mundësinë e kompensimit banorëve. Është edhe në kompetencën time që më njëherë mas zgjidhjesh le të themi të kësaj emergjence për të ulur me teknikët për të diskutuar dhe për të propozuar dhe kryeministrit zgjidhjen më të mirë të mundshme për Shkodrën lidhje me përmbytjet, për zgjidhje afatgjate. Ndërkohë sikurse tha dhe ministra, askush nuk na pengon që momentin e tërheqjes së ujit ne të bëjmë vlerësimin e dëmeve, askush nuk na pengon me shpatje gjendje emergjencës, pa shpatje gjendje emergjencës ne të vlerësojmë dëmet. Do të ndryshojmë ligjin për emergjencat civile, që përgjegjësit të shkojnë përpara drejtësisë, u shpreh ministra Gjaçka. Ne do të bëjmë dhe jemi duke parë në fakt ndryshime ligjore edhe për ligjin e emergjencave civile, për të vënë përpara përgjegjësisë të gjithë aktorët që kanë rol në përballimin e emergjencave civile. Dhe do ta bëjmë këtë, ndoshta edhe duke parashikuar penalitete për gjithë ato institucione që nuk veprojnë mbi përgjegjësitë që kanë. Dhe kjo kam dhe këtu kam parasysh pushtetin vendor, që është i pari, pa edhe pushtetin qendror pastaj, që është shumë i rëndësishëm në koordinimin e gjitha përpjekjeve, jo vetëm për përballimin, por edhe për marrjen e masave për parandalimin. Forcat armatosura të ushtrisë bën shpërndarjen e ndihmave me ujë të pishëm me koncentrat për banorët e njësisë Dajç, ndihma këto nga dy qeverita, ju turke dhe shqiptare.